Djerët orës një zete dhjet minuta në rrugën Nikola Parapunov në Gostivar, pjesare të policisë nga sektori për punë të brendshme Tetov, Departamenti i punëve të brendshme Gostivar, kanë arësuar një 17 vjeqar, po ashtu nga Gostivari, në ndyshimin për lëshim në qarkullim të një kartë monedhe të falsifikuar 50 euro, që ështëja është duku zbardhur. Edhe një arrestim tjetër i cili ka të bëjmë një vepër të rëndë penale ka ndodhur gjenga në oficerve të policisët e të cilët minjer pas marjes denoncimit, ka në vën pas hekurave një 25 e pesjeqari, cili dyshojë se ka abuzuar seksualisht me një vajzë të mitur. Djenja nën nga Tetova në sektorin për punë të brendshme, Tetov ka raportuar se rreth 6 muaj më pare. Vajza e saj e mitur ka tjene abuzuar seksualisht nga 25 vjeqari me iniciale bërën nga Tetova. Qytetari i denoncuar nga Tetova është privuar nga Liria dhe po meren masa për zbardhjen si dhe dokumentimin e plot të qështjes. Njofton zëdhënës i sektorit për punë të brendshme Tetovë, Fatmir Recepi.